Vota historike që ju dha Kosovës më 16 prill në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës e bën optimist Kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, se antarësimi i Kosovës do të jetë në rend të ditës edhe në takimin e ministrave të jashtëm të Këshillit në mesin e muajit maj. Mbështetja e fortë për Kosovën me 82% duhet të pasqyrohet edhe në Këshillin e Ministrave të Këshillit të Evropës. Ne po punojmë për të siguruar që Gjermania të vazhdojë vullnetin e saj pozitiv në Këshill dhe të na mbështesë në mënyrë që Kosova të pranohet si antarja e 47, tha Kurti në Berlin. Albin Kurti falenderoi në mënyrë të veçantë deputetët gjerman për angazhimin e tyre për sigurimin e shumicës në Asamblenë Parlamentare në Këshillin e Evropës. Por ndërsa në prag të votimit të 16 prillit Frank Schwabe, kryetari i delegacionit gjerman në Këshill, ishte më së i sigurt se do të arrinte 2/3 e nevojshme 3 javë përpara ministerialit, ai është më i rezervuar me parashikime. Nga këndvështrimi i sotëm, shanset janë 50-50. Hapi domethënës që arritëm me shumicën në Asamblenë Parlamentare, sigurisht që ka lënë përshtypje tek qeveritë, ministrat dhe komisionet. Por ka ende shumë për të bërë, tha politikani socialdemokrat për Deutsche Welle. Edhe më skeptik është Gerald Knaus, kryetari i iniciativës evropiane për stabilitet. Ne vëmë re që presidenti i Serbisë po bën një fushatë të suksesshme për të bindur shtetet kyçe në Evropë që të shtyjnë votimin për pranimin e Kosovës për momentin. Duket sikur presidenti Vučić do ta fitojë këtë betejë, tha ai. Jo vetëm Franca, presidenti i të cilës ja bëri të qartë kryeministrit të Kosovës në një telefonat para disa ditësh, por edhe Gjermania duket se nuk është ende e bindur për antarësimin e Kosovës qysh tani në Këshillin e Evropës. Chelsea qëndron në Paris dhe Berlin. Gjermania nuk është prononcuar ende qartazi, por le të kuptohet se është gati të luftojë për antarësim nëse plotësohen disa kushte, tha Knaus. Edhe Frank Schwabe konfirmoi se disa vende po përpiqen ta shfrytëzojnë këtë moment për të zhbllokuar dialogun e ngecur prej kohësh të normalizimit të marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Ka qeveri që tani duan të sjellin nga dera e pasme atë që nuk u arrit kurrë në negociatat mes Kosovës dhe Serbisë. Mendoj se kjo është gabim, tha Schwabe. Konkretisht ajo që duan të arrijnë vendet perëndimore është që ta shtyjnë Kosovën të krijojë asociacionin e komunave me shumicë serbe, por kjo kërkesë e qeverive perëndimore për të krijuar asociacionin përveç faktit që nuk hyn të kushtet e antarësimit në Këshillin e Evropës quhet absurde. Gerald Knaus tha se asociacioni është jo real i ngjashëm me një brirshin e përallave. Nuk mund të presësh që qeveria të formojë një shoqat kur antarët nuk e duan atë, tha ai më tej. Edhe pse ekziston një draft propozim për këtë asociacion pjesë e marrëveshjeve të Ohrit dhe Brukselit 2023, asnjë prej kryetarëve të zgjedhur të komunave serbe nuk është prononcuar për këtë draft, argumentoi Knaus më tej. Përveç kësaj, në 4 komuna në veri të Kosovës aktualisht nuk ka përfaqësues të zgjedhur serb që do të mbështesin një asociacion të tillë për shkak të bojkotit zgjedhor, shtoi Knaus. Këto argumente me sa duket nuk i bindin qeveritë e vendeve kyçe në Këshillin e Evropës. Knaus është i mendimit se Kosova duhet ta sqarojë edhe më mirë situatën e saj dhe të tregojë se problemi nuk është në Prishtinë, por në Beograd. I pyetur nga Deutsche Welle se si po e menaxhon këtë presion nga jashtë, Albin Kurti tha se krijimi i asociacionit duhet të trajtohet në kuadër të marrëveshjes bazike të Ohrit, e cila nuk është nënshkruar ende nga Beogradi dhe jo të shkputet më vete. Ne jemi në të drejtën tonë. Ne nuk i reduktojmë të drejtat e pakicës serbe në një formulim të asociacionit të komunave, por as nuk e mohojmë se këtë asociacion të komunave e kanë nënshkruar para ardhësit e mi si pjesë e 39 marrëveshjeve të tjera me Serbinë. Për Gerald Knaus dhe Frank Schwabe është një gjë e qartë, Kosovës do t'i duhet shumë punë diplomatike në javët e ardhshme. Përveç betejave të drejtë për drejta diplomatike kundër fushatës së presidentit serb Aleksandar Vučić, sfidë përbën edhe fakti se në kancelaritë e Evropës mungon vëmendja ndaj vendeve të vogla, duke pasur parasysh problemet serioze me Ukrainën, rripin e Gazës dhe kërcënimin e Izraelit nga Irani. Gjatë qëndrimit të tij dyditor në Berlin, kryeministri Kurti pati një sër takimesh me dyert të mbyllura për të sqaruar pozicionin e Kosovës dhe për t'i bindur partnerët se antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës është në të mirë edhe të vetë Këshillit. Ministrat e jashtëm të Këshillit të Evropës kanë te Kosova një partner që nuk synon vetëm të përfitojë, por të kontribuojë, tha Kurti për Deutsche Welle. Sundimi i ligjit të drejtat e njeriut në Kosovë janë jo vetëm më të mirat në Ballkanin Perëndimor, por edhe më të mira se në disa vende anëtare të Këshillit të Evropës.
Kurti takoi edhe ministren e jashtme gjermane Annalena Baerbock, me të cilën diskutoi hapat që do të ndërmerren deri në takimin e muajit maj. A do të mjaftojnë argumentet e përsëritura të Kurtit për të bindur Parisin e Berlinin të mos e shtyjnë vendimin për Kosovën? Kjo nuk dihet ende. Knaus dhe Schwabe janë të mendimit se Kosova mund ta përmirësoj pozitën e saj nëse arrin që brenda javëve të ardhshme të miratoj së paku ligjin për martesat brenda gjinisë, siç ka premtuar kryeministri Kurti. Kjo është një e drejtë njerëzore e caktuar me një vendim të gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, organ ky i Këshillit të Evropës. Kosova do të ishte vendi i dytë në Ballkanin Perëndimor pas Malit të Zi që do ta bënte një hap të tillë, duke dëshmuar kësisoj se i merr seriozisht institucionet e Këshillit të Evropës, tha Knaus.